kjo nuk zhduket krejt, se na jemi, dhe më dhënë, tradit është kjo që baba babgjysh janë marrë me rusha o veqe se që thonë gjithmonë e kanë kurtu i vëdu, ka dishtë me breza. Krejt kjo nuk ka, nuk mund, nuk ka mundësi me humë krejt, a mo që shka pas vreshta, nuk ka. Vreshtat e Rahovecit, si dhe prodhimet e rushit, janë të njohura jo vetëm në Kosovë, për dhe më gjerë. Bëqësia dhe kultivimi i vererave në fshatin Hoq e Vogël të kësaj komune ka një histori të veçantë. Por, lufta e fundit në Kosovë ka lënë pasoja edhe në këtë fushë. Që shka qenë për para, në më dhënë para luftës e ma herët, e ke marrë rushin, e ke pasë të garantun. E ke pasë të garantun që e ke vjelë qatë ditë, e ke shku, e ke dorzu, edhe e ke marrë parat me vetja dhe u pagu. Su ku me thonë sot, rushi i verës u pagu 1 euro, apo 2 euro me marka atëherë, nëse me dinar një që Gostavi, u pagu dhe nuk ka këshurë, kërkush me i kjeshtë, pak familje kanë pasë dedikon dhe jashtë, pak familje, se këtu ka qenë mami, adish ka pasë, ka pas perspektivë më të madhe, ka pas gjallëni më të madhe, dhe një pagu gjdo sen, shka kanë marrë me shqit. Procesi i punimit të këtyre vreshtave kërkon një kohë të gjatë deri tek vjelja. Unë është shumë e dhimbshme, vërtet, se ka shumë mundi një 3 vjetë që duhet me punua pa marrë kur gjopi këtina, veç duhet me investu 3 vjetë. Duhet me stuba, me thila, me ardhi, me krejt, gjitha mi bleje. Tani, dikur, mësit fillon procedura e vje e rushit, tani subvencionon shtetit tjep për thila, për jo, krejt, dikur 50-70%, e ka t'i kthejnë parat, për para s'ti kanë sukon, për t'ashti kanë bo ashtu, amo ka mundi shumë, dhe t'bohet kjo për me hongër, 3 vjetë duhet me përnu e badjava. Më parë të gjitha familjet kanë prodhuar dhe kanë konsumuar alkohol. Por tani fshati është praktisur nga banorët. Për para u përdorën, fshatë tonin shumë rakia, nuk ka pas familje gati që se ka përdorë, që se ka pjek, dhe tani jo. Tani dikun 80% e fshatarve nuk pinë kërkush gati rakia dhe një pakit se vogël e kultivojnë alkoholin edhe ashtu, pra atë arsye kanë metë kështu. Nuk e preferojnë, nuk e di pse, për nuk e preferojnë. Edhe ashtu veç shumica kanë një krejt, edhe shionë shku në përgërbet, shumë pak kanë metë këtu, edhe shumë pak përdorat, shumë pak alkoholi përdorat. Edhe ata banorë që kanë mbetur, kanë filluar t'i heqin vreshtat. Djejkon pa dy vreshtat, dy familje, jënë të i hekë vreshtat. A dojnë mi mjatë të kërë të rria, por nuk e di, veç jënë të i hekë. Djejkon pa, së në ejtë që do ditë natyra dhe e shoha dhe në thërfushën, e djejkon pa dy familje, dy vreshtat që jënë të i nëzarë. Ndryshe, fshati Hoq e Vogël numëron 2200 banorë, për gjysma e tyre kanë emigruarja është vendit.